Nga që jem fështirë me e po qëka është pasurie për bashkët edhe sa vlen një politikan në të vërtet, si të shduk si vjetë procesi? Realisht u konfirmua dhe njëherë se Kosova është vendi varfër, por me politikan shumë pasur. Pasuria të në është rrëth 1 miliard euro, në bazë disa kalkulimeve që i kemi bërë, pasuria qeveritarve, deputetve, kryetarve të komunave, arrin avërsisht rrëth shumës 1 miliard euro, pasi që është mbi 700 milion pasuri ka deklaruar vetëm deputeti Bezhet Pacolli. Edhe njëherë, kjo me deklarimin e pasurisu, po se viti 2020 nuk ka qenë viti krizës për politikan, pasi që për dallim nga biznesit që kanë qenë gjendje shumë të vështirë, politikanët kishin blerë shumë prona vitin e kalum, dhe me gjosë për atë edhe nuk e kanë marë seriosisht ndihmën ndaj ekonomisë dhe biznesit, u pose nga këtë deklarimi fundit, u pose në lagjet më të shtrejta, lagjet më litare nuk po banojnë vetëm politikanët e korruptuar dhe oligarkët e lidhur me politikën, por edhe ministra dhe deputet e majt të qeveris Kurti, po ndys, do më thonë shumica për e tyre këshim blirë lagjen Marigona, Shtëpia, Banesa, po... Kjo ishte një farë përshtypje e parë nga formularët e deklarimit pasurisë. Nëse tentojme shku me mesatare në momentin që, për shembul, Ramiz Kelmendi nuk shkonë në deputet, do duaj mesatarja me ra në bazë të këti totali që lafdimi e përmendi, për tej këty në shifrave se e di që i përcim.